Mëngjesi në së shtunës, familja Gjemshiti nga Hajvalia e Prishtinës ka hapur dyert për ngushtlime. Te premten brema, kjo familje humbi djalin e tyre 21 vjeçar, Viganin, i cili u therë për vdekje me thik. Familjarët e viktimës kanë thënë për Kanal 10 se nuk ka njohuri nëse Vigan Gjemshiti të ketë pasur probleme me dikë më herët. Nuk dinë sanë për këtë rast, nuk e njohëm atë familje heqë. Nuk kemi pas me takuar të lasha probleme, se nuk e njohme. Gjalli ka qenë, gjalli sjelëshëm, i orë, punëtorë. Me ta thonë drejtë, nuk di ma se kanë dohëllas, pëse kanë dohëllas, që kanë dohëllas. Kur gjalli nuk në ka thonë që kemë ka të lasha medikana, nga të rejsa, diçka ju. Familia ka kërkuar nga organet kompetente ta hetojnë rastin. Në këtë pjesë të Hajvalis, mbrëmjen e së premtes kushin të përfshirë 3 persona, u therë me thik 21 vjeçari Vigan Gjemshiti, i cili nuk arriti të mbijetoj plagëve të marra. Dëshmitari në vendin e ngjarjes ka treguar momentin kur e ka parë viktimën të gjakosur në rrugë, e sipas tij përleshja kishte filluar në oborrin e kësaj shkolle. Unë kur jam dalë kam pa të shtrit bashkë me do këtu kojshit, mitë dhe ja kemi edhe ndihmën, e kemi shti një kerë. Manena, onë në këtë. Këta jenë rokë në bërë shkollës, edhe 2-3 në shku për pjetë, në bosë dëshmitodhe. Edhe qaj e therë në u shku rrugës trëtorit, aty shku në i rëzumë. Dirisa ende nuk dihen motivet e vrasjes, policia e Kosovës ka njoftuar se të tretë dyshuarit janë dërguar në mbajtje. Është raportuar se pas një incidenti të ndodhur mes 3 personave të dyshuar, meshkuj kosovar dhe viktimës mashkull kosovar. Ky fundit dyshohet se është sulmuar me thikë dhe si pasoj lëndimeve të rënda ka ndërruar jetë në Qëkullkë. 3 të dyshuarit janë arrestuar dhe me urdhër të prokurorit janë ndërguar në mbajtje, kurse trupi pa jetë i viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion. E që nga mbremja kur edhe ndodhi rasti, policia e Kosovës po e ruan shtëpinë e personit që dyshohet për vrasin në 21 vjeçarit. Kanal 10 ka provuar të kontaktoj me familjarët të dyshuarit, por që policia nuk i ka lejuar të flasë.